Diaspora është më e fortë kur ruan lidhjen me rrënjët. Shoqata Humanitare Kërçova në Vjenë është një nga shoqatat më aktive dhe më të organizuara në diasporën kërçovare në Austri, duke u shndërruar në një urë të fortë lidhëse mes mërgatës dhe vendlindjes. Me ambientet e veta dhe veprimtari të vazhdueshme, shoqata ka krijuar hapësira për tubime komunitare, mësimin e gjuhës shqipe për fëmijët, ruajtjen e traditave kombëtare dhe forcimin e jetës kulturore dhe shoqërore në diasporë. Njëkohësisht, ajo ka treguar përkushtim të pandërprerë ndaj Kërçovës, duke reaguar gjithmonë me ndihma humanitare, solidaritet dhe mbështetje konkrete për familjet në nevojë, sa herë që vendlindja ka pasur nevojë për të. Për angazhimin e palodhur në diasporë dhe ruajtjen e identitetit kombëtar, Shoqata Votra e nderon Shoqatën Humanitare Kërçova në Vjenë me çmimin e kontributit në diasporë.